Pas kongresit të tyre të muajit të kaluar, ku socialistët miratuan dhe programin e ri, asambleja e dalë prej ti, nisi sot votimin për antarët e kryesisë, organit drejtues me të cilin kryetari Edi Rama do të udhëheqë forcën kryesore të opozitës drejt zgjedhjeve të 2013-s. Sipas rregullit është kryetari që propozon kandidaturat për në kryesinë e re, së cilës mund të shtohen dhe propozime të tjera nga vetë asambleja, gjë e cila nuk ndodhi. Në listën e propozimeve të zotit Rama mungonin 8 emra të kryesisë aktuale, mes të cilëve si që thuaj se ishte e pritshme mungonin Andis Harasani dhe Kastrioti Islami, dy kundështarë të linjës së ndjekur në dy vitet e fundit nga kjo parti. Megjithatë, zoti Harasani është propozuar të drejtojë një nga grupet e shumta të punës që do të ngrihen për plotësimin e programit të partisë. Ndërkohë që Ben Plushi dhe Arben Mala janë përfshirë në listën e zotit Rama, ndërsa Marco Bello, antar i PES-t i asaj që u njoh si lëvizja për mendimin ndryshe, është ngarkuar për të drejtuar një tjetër grup pune. Në listën e kryetarit Rama, por dhe në disa struktura të tjera, si Këshilli i të Urtëve që do të përfaqësojë një grup me figurat më të njohura socialiste, shihet një rikthim i personazheve të cilët o kishin qëndruar larg të kohë ose një pjesë kishin shkuar me Lëvizjen Socialiste për Integrim për të rikthyer më pas në Partinë Socialiste. Madje njëri prej tyre, Andrej Legisi, është zgjedhur në një nga 8 sekretariatet e partisë duke hyrë automatikisht në kryesi. Në fakt duket se zoti Rama është përpjekur të bëjë një përzgjedhje të kujdesshme që të reflektojë edhe thirrjen që ai bëri për të lënë pas të shkuarën e për të bashkëpunuar të gjithë në interes të Partisë Socialiste. Kjo s'është një parti e vasalitetit, po e rivaliteteve. Problemi ynë nuk janë rivalitetet. Problemi ynë është jetuajt keq të tyre, të mësuajt keq me to, të bëjt keq për shkak tyre. Por le të diem në një mendje që askush nuk është pa përgjegjësi. Dhe le t'japim sot dakordsinë për faktin se s'kemi më kohë për të humbur duke ndarë faje gabime të meta të së shkuar. Që përshtatori socialistët po përshtasin një kurs të ri politik. Programi i paraqitur në kongres ishte një hap i parë konkret, ndërsa socialistët tani po mendojnë për të organizuar dhe për zgjedhjet e reja. Kjo është një asamble më e gjërë se më pashmja. Është asambleja e betejës së ardhshme zgjedhore. Është asambleja që do të çojë derë më derë dhe dorë më dorë programin e ri të Partisë Socialiste. Është asambleja që do të jetësojë reformën e re organizative të partisë. E në kuadrë të zgjedhjeve për të cilat socialistët janë angazhuar dhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore, kryetari socialiste Edi Rama hoqi çdo dyshim apo hipotezë të hedhur apo të lënë të nënkuptuar javët e fundit për një rikthim të bashkëpunimit me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ilir Meta është pjesë e pushtetit dhe nuk ka opozitë që mund të thotë na duhet gjysma e pushtetit për të mundur pushtetin. Ai e ka bërë zgjedhjen e tij dhe ne nuk kemi ç'i themi për sa kohë. Ajo mbetet zgjedhja e tij. Në votimet e sotme, socialistët vunë në zbatim për herë të parë numërimin elektronik si një variant që sipas zotit Rama do të propozohet për të zbatuar dhe në zgjedhjet e ardhshme të 2013-s. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.